Vizionin për Ballkanin, kryeministri Edi Rama ka zgjedhur ta shpjegojë përmes gjuhës së artit dhe ngjyrave. Nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës në forumin botror të leadershipit, Rama e sheh Ballkanin në të ardhmen në paqe dhe dialog. My big picture is of a new Balkans. Tabloja që unë kam të një Ballkani të ri, një Ballkan në paqe dhe i begat që të jetë me siguri një hapësirë që s'ka ekzistuar kur më parë, nënkupton dialog të madh që përfshin partner original ose kundërpal siç është arti dhe zgjedhjet shumë fishohen. Vizioni zgjerohet dhe hapja në korridoret e politikës bëhet më e thellë se kur. Kur bëj një pikturë, vizatoj diçka në agjendën time, vjen një pikë ku përfundon. Puna ka mbaruar. Ndërkohë në politik, tabloja nuk përfundon kur tërsisht. Në çdo hap përballemi me zgjedhje që duhet të bëjmë, ashtu sikur se artisti. Kjo apo ajo ngjyrë, ky apo ai panel. Shefi qeverisë shqiptare shprehet mëtej se me panelin e politikës mund të ndryshohet imazhi i vendit. I was an artist, I still like to paint and draw. Unë kam qenë artist, akoma më pëlqen të pikturoj dhe të vizatoj, vetëm se kam më pak kohë. Por dhe në politik përpiqem gjithnjë të pikturoj me ngjyra, të vizualizoj si që duam vendin që të bëhet, të ndjej si e duam që të ndryshoj në një hap me botën rreth nesh. Me këtë nuk dua të them se të gjithë kryeministrat duhet të jenë artistë, por kundrazi është mirë që politika të mbledh njerëz me backgrounde të ndryshme.